dhe pse ndodhemi në kulmin e sezonit veror të prodhimeve buqësore, çmimet në tregje mbeten të larta. Nga një vëzhgim i bërë sot në merkatën e fruta perimeve në Durrës, nga kamera e televizionit Adrianet, kjo që duket qartë. Merkato e re i qytetit, çdo ditë më shumë ka më pak blerës që plotësojnë nevojat e tyre, ato që i duhen një familje normale. Dhe pse nuk mund të përmbushin dot nevojat me frute a perime në këtë sezon të vitit, çfarë pritet të bëhet me pjesën tjetër të tij? Teskat e shitësve janë të mbushura plot. Në merkato nuk mungon asgjë, por janë çmimet e artikujve ato që mbajnë larg qytetarët. Çdo ditë më tepër konsumatorët duhet të konsumojnë në limit të kërkesave të tyre. Të gjithë artikujt janë të shtrenjtë, krahasuar me kohën e të cilën tregtohen. Nuk përbëjnë përjashtim as tomatet e stinës dhe gjithçka që prodhimin e ka në kohën më të mirë të mundshme. Ulja e të ardhurave i bën kërkesa të paplotësuara përballë situatës ku një familje me të ardhura normale e ka tepër të vështirë të mbulojë çdo kërkesë. Dhe pamjet flasin vetë, tregëtarët që qëndrojnë në pritje të produkteve të tyre, pasi për shkak të temperaturave mjaft të larta e kanë të pamundur t'i mbajnë për të nesërmen, ndërsa konsumatorët shihen të mendohen dy herë për të blerë ushqimet bazë të tryezave të tyre. Dhe kjo ndodh në pikë të verës ku çmimet duhet të hishin disa herë më të lira. Pyetja që lind natyrshëm është se si do të përballohet blerja në vjeshtë dhe në dimër?